Duhet të flasim çik për vanin. Van si kishte te filmi tek 176. Jovan Bregu, disse, Jovan Bregu. Jovan vani shkret disse për i çik magazin. Për i çik magazin. Kështu se Luli jov des për i çik karrierë kryeministri. Rrje hapë Lulit, rrje hapë që ka dhe hapë që kefe zoti kryeministër. Po, bu kryeministër, e i gjumë do flejë. Vetëm veshë i kostumë. Veshën, të ndrojt veshë i kostumë të marë si punë e vanit dhe dalje për Shqipëri. E pas ke një mendim familjarë këtë vësa po kuptojë. Kjo punë e zemër, kjo punë e zemër me Lulit dhe me Ilirit.